E kam me ekspozenë tuaj dhe me përgjigjet që u kthyet kolegëve. Ju refuzoni të thoni që task-forca e krijuar për zgjedhjet ka qenë një dështim. Thoni mund të kishte qenë më mirë, por nuk ka qenë dështim. I pyetur nga zoti Bylykbashi për arrestimin për operacionin “Ura”, dhatë datat. Në filan datë na e dha gjykata vendimin, filan datë u mblodhëm, filan datë na u përgjigjën italianët, kishin kaluar zgjedhjet. Tani, edhe sikur unë ta merrja të mirëqenë gjithë çka thatë ju, sikur ta merrja të mirëqenë që task-forca që u krijua me ata pak prokurorë që është krijuar, sigurisht askush nuk pretendonte që do të dilnin prokurorët vetë apo qoftë dhe BKH-ja të kapte ata që kishin lekët në dorë për të kapur. Jo. U përfshi SPAK-u për këtë punë pikërisht sepse na rezulton të gjithëve bashkë, si klasë politike dhe ju, ju dhe më shumë se ne në fakt, se jeni më të informuar se ne nga kjo pikëpamje, që blerja e votës është kthyer në sistem dhe ka një bashkëpunim të fortë të pushtetarëve lokalë apo qendrorë me krimin e organizuar, jo me rrugaçët e vegjël të lagjeve. Jeni përfshirë ju atje sepse ju e keni rezonancën magnetike të trupit, i keni metastazat e krimit të organizuar në Shqipëri, ju i keni s'i kemi ne. Ne dalim, themi informacionet publike, ne dalim denoncojmë, ndërkohë që ju i keni me prova. Jeni përfshirë pikërisht që të parandalohet gjëja. Jo që në fund fare u bë task forca, u harxhuan gjithë këto energji dhe në fund fare, jo që s'parandaluam gjë, po jo. Krimi i organizuar, me gjithë zyrtarët e korruptuar, me qendrore, me lokal, ku di unë se çfarë, e mbushi kutinë aq sa deshi. Kjo nuk mund të jetë sukses i pjesshëm. Dhe kjo është arsyeja sepse unë ju pyes. Nuk është vetëm rasti i operacionit Ura, që prapë e kam shumë çudi se si ka mundësi që Irena që i merr vendimet me afërmendsh, ka që me datën 19 mars i keni çuar ju kërkesën që të noterizojë faktin që këta duhen arrestuar. Është menduar deri me 30 prill. Pastaj sigurisht që e ka zbardhur disa ditë më vonë dhe dalim ke afatet që thoni ju. Ta zëmë se i pranova që të gjitha këto. Në vitin 2023 në Shkodër, ka qenë e paralajmëruar masakra elektorale që është bërë në Shkodër prej nesh. Banda e Shkodrës ka qenë nën ndjekjen tuaj, i keni pasur sigurisht në vëzhgim se unë supozoj që në momentin kur të ka ardhur një kërkesë nga partnerët, ti e çon për të marrë një vendim gjykata, detyra e vetme që të ngelet, sepse gjithë hetimin e kanë bërë partnerët, është veç ndosësh policinë, do Genc Strazimirin, filanin, fistekun, fistekun, mbajeni në vëzhgim se mos na ikin. Kur të vijë dita t'i kapim. Ata që i kanë vëzhguar, sepse ju e keni kryer detyrën tuaj, jam i bindur për këtë, e kanë parë atë që kemi parë të gjithë ne me sy. Se si dilni me makina të blinduara, se si shkoni qendër në qendër të votimit, se si i bëni presion. A mund të fokusoheni tek pyetja se këto janë komente? Të lutem. Pyetja ime është kjo. Duke i lidhur faktet në këtë mënyrë, krejtësisht logjike, me gjithë respektin që kam për eksperiencën tuaj. Si një që ka për detyrë e ka mision të jetës të dyshojë në funksion të së vërtetës. Në qoftë se unë do isha ulur aty ku jeni ulur ju dhe ju do të ishit ulur këtu ku jam ulur unë. Ë? Mbas përgjigjes që ju dhatë, a nuk do arrinit në konkluzionin, ky nuk thotë të vërtetën. Ky e ka dashur këtë rezultat që ka sjellë task forca, ka pritur me qetësi, ka patur vetëm një hall. Të rregullohet mirë me letra, thotë shiko unë nuk dija gjë. Fajin e ka policia, sigurisht që e ka fajin policia. Për atë punë u përfshit ju atje. Aty ku organizohet krimi, sigurisht nuk mund të organizohet pa në qoftë se nuk është përfshirë policia. Kjo dihet. Dhe ne organizimin e krimit e kemi në nivelin më të lartë të mundshëm. Për atë punë u përfshit ju jo që të dilni t'i kapni vetë, po që t'i parandaloni. E lidhur në këtë mënyrë, të gjitha faktet janë publike, nuk janë sekrete. A nuk do arrini dhe ju në konkluzionin që ky person që më tha këto fjalë nuk është i sinqertë. Ky e ka dashur këtë rezultat, këtë ka pritur, vetëm se është kujdesur me shumë, për mendimin tim, jo me eficiencë, me kujdes po jo me eficiencë, që dali që jo. Unë s'kisha lidhje me këtë punë. Fajin e ka policia, fajin e ka prokuroria e juridiksionit të përgjithshëm, fajin e ka kjo, fajin e ka kjo, unë s'kam asnjë faj. Po. A do arrini në këtë konkluzion po apo jo? Po, faleminderit zoti Strazimiri. Për gati mbi 5 orë po flasim për një problem që SPAK-u është përgjegjës sipas ligjit vetëm për dy nene që kanë të bëjnë me krimin zgjedhor, nga 20 të tilla që ka Kodi Penal. Po flasim vetëm për dy nene. Po ç'rëndësi, po zoti prokuror nëse keni një përgjigje mund ta jepni. Sa i takon zgjedhjeve, unë dhash përgjigje pyetjeve të zotit Bylykbashi dhe ajo që dua të them është që SPAK ka bërë çfarë ka qenë e mundur dhe çfarë ka qenë e mundur për të hetuar krimin zgjedhor. Rastet janë konkrete dhe sa për dijeninë tuaj, ja ku e ke, ju i thashë edhe zotit Bylykbashi, i cili u largua, çdo pretendim të tij e kemi verifikuar. Çdo pretendim të tij në 12 të natës. Jo, letra, edhe Po jo, Zoti jo, Strazimiri, jo, ju edhe me lutem. ndërgjegje, edhe kemi bërë çfarë është e mundur, edhe duke rrezikuar dhe hetuesit dhe prokurorët tanë. Pyetja ime ishte kjo. E lidhur në këtë mënyrë siç thash faktet. Do arrijen konkluzionin që Gent Strazimiri që po më thotë këto fjalë dhe po ma thotë në këtë mënyrë, e dinte se ç'po ndodhte, e donte të ndodhte ashtu, është kujdesur vetëm të bëj letrat, po apo jo. Po, të lutem, të lutem tani Tani se kjo kjo s'është pyetje, Zoti unë kam Dumani, marrë për të lutem. raportuar këtu, Zoti dakord? Dumani, ju lutem. Dhe unë jam Ju lutem. përgjegjës për Zoti gjëra që bëj Strazimiri, unë, keni jo se pyetje çfarë tjera? mendon Gent Strazimiri Pyetja apo e të tjerë. fundit e zotit Strazimiri. Thatë që është korrupsioni, që korrupsioni është në rritje, jam krejtësisht dakord me këtë. Sa më shumë shtohet represioni ndaj korrupsionit, aq më shumë rritet korrupsioni. E keni thënë ju. E thatë ju dhe kjo është vetë ndoshta ndër të paktat vërteta që thatë këtu. Veçanërisht në 2023-2024. Zoti Strazimiri, A mund të ju vazhdoj lutem, pyetjen? ju lutem, ju lutem. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem një sekond, zoti Strazimiri, një sekond, një sekond. Ju tërheq vëmendjen, sepse pas gjithë kësaj seance të gjatë dëgjimore, ne nuk jemi këtu për të vlerësuar kush thotë vërtetën dhe kush gënjen. Jemi këtu për të bërë pyetjet dhe për të marrë ato përgjigje që mendojnë të ftuarit që kanë ardhur në këtë raportim. Jo, ju mund ta vazhdoni, por ju lutem, ju lutem, përmbahuni sepse ndoshta edhe jeni lodh, por përmbahuni sepse me gjithë respektin për secilin prej jush për këtë durim gjatë, ju lutem përmbahuni sepse edhe ata janë lodh, kanë qenë në punë sot ata. Edhe ne në punë kemi qenë, po ata kanë qenë në punë sot gjithë ditën. Po, mbarojeni, përmbylleni pyetjen. Tash pikërisht për respektin që kam për eksperiencën e ju të gjithëve. Pikërisht për konsideratën që kam. Për aq punë sa kam dëshmuar se keni bërë gjatë periudhës më represive kundër korrupsionit në Shqipëri. E keni bërë ju. S'kam lënë vend pa e thënë. Pavarësisht se kam qenë në nivel politik. Kam thënë s'ka qenë, nuk do kishte qenë e mundur nëse prokuroria nuk do kishte qenë në këto. Kështu që nga kjo pikpamje, ti e di shumë mirë, ju të gjithë e dini shumë mirë konsideratën profesionalisht, prandaj në një mënyrë ose një tjetër ju kërkoj hesap. Ju kërkoj hesap sepse keni treguar patriotizëm atëherë, dhe unë jam i bindur që kjo detyrë që keni marrë përsipër nuk bëhet pa atdhe dashuri dhe pa patriotizëm. Dhe në emër të kësaj, ju kërkoj hesap sot. Thatë korrupsioni është rritur në 2023-2024. Është absolutisht kështu. Është rritur. Thatë gjithashtu që jo të gjitha çështjet janë njësoj. Sigurisht, një çështje për armbajtje pa leje është një çështje që shifet ndryshe, një çështje rregulla qarkullimit rrugor, po ju citoj pak a shumë ato që thatë ju. Dakor? Por kur ka represion ndaj një fenomeni, shifen dhe ca rezultate. Cilat janë rezultatet që kemi ne? 3 liderët e opozitës, mas 12 vjetësh në pushtet këta, i kenë burg ose në ndjekje penale. Për çfarë? Për korrupsion. Po, ka dhe ministra. I shkoni rreth e qark për mendimin tim, asaj godinës kryeministrisë dhe ka një problem. Po ju aca, po ju, po ju, nga pikpamja shumë hetimore, Po, zoti Strazimiri, po ju a ka mundësi të lutem përqas pyetjen? Me një çështje fare fare thjesht, armë pa leje. Shkon në një shtëpi dhe shef plakun e shtëpisë, thotë xhax, ky 12.7 që të ka sjell djali këtu, a e ke pa? Minimalisht e merr dhe i thu, a ke dijeni për ngjarjen, si e solli, nga e mori, kur e solli? I silleni vërdall kryeministrisë, arrestoni liderët e opozitës për korrupsion dhe në fund fare ju rezulton që korrupsioni na qen ka rritur. Pyetja ime, mos ndoshta nuk e bën Mehmeti me kokë vet, mos ndoshta e bën Enveri dhe her pas here ju jep në një nga këta ju që ti merrni ti bëni për konsum publik. A ju ka shkuar ndonjëherë me ne që është Enveri dhe nuk është Mehmeti që e bën me kokën e vet? Po, faleminderit. Faleminderit shumë, nuk kam nevojë as për përgjigje. Faleminderit zoti Strazimiri, zoti Dumani, ju lutem një minutë, një minutë, Tani, sepse zoti Dumani një minutë. Sigurisht që deputetët në këtë tryez u përkasin që forcave të ndryshme politike. Këtu jeni për të raportuar për gjendjen e kriminalitetit për vitin 2024, e di që jeni lodh gjithë. Këto janë konsiderata politike dhe që në vlerësimin tim nuk kanë të bëjnë me veprimtarinë e institucionit që ju drejtoni. Jo, jo, është më i mençur se... Jo, të lutem, të lutem, të lutem! Ju kërkoni nga zoti Dumani dhe trupa e prokurorëve të SPAK-ut dhe të BKH-së atë që e ka përgjegjësi e gjithë shoqëria në tërësi. Të lutem, të lutem! Jo, jo, nuk po e fyes, se do t'ia jap fjalën. Ju lutem, ju lutem, mos e acaroni këtë dëgjesë tani pas 5-6 orëve. Ju lutem, ju lutem, pak respekt për të ftuarit këtu, sepse unë e kuptoj që SPAK-u është shpresë për të gjithë. Por t'i kërkojmë llogari për aq sa ka me kushtetutë dhe ligj. Zoti Dumani, nëse keni një përgjigje shumë shkurt jo, për këtë gjë. Përgjigje nuk do zoti Strazimiri, nuk dëshiron përgjigje, po patjetër që kam koment. E para, ju nuk mund të aludoni që në këtë seancë unë vetëm një rast kam qenë i vërtet, unë kam qenë i vërtet dhe ju e dini shumë mirë që unë jam i vërtet çdo ditë dhe çdo orë të jetës sime. Çdo ditë dhe çdo orë të jetës sime, të asaj që bëj, dhe kështu që ndihem vërtet i fyer nga ju që ju thoni, dhe kam qenë i vërtet dhe do vazhdoj të ngelem i vërtet. Se sa patriot jam, ju e pranuat vetë dhe se sa e dua këtë vend, edhe punën që bëj bashkë me kolegët prokurorë. Gjithë bashkë kemi vërtet një qëllim të vetëm për të kontribuar në ecjen para të këtij vendi dhe edhe këtë e dini, edhe këtë e dini shumë, edhe këtë e dini shumë mirë ju se edhe këtë e dini ju shumë mirë që mua dhe që prokurorët të posaçëm dhe mua nuk na bën shumë përshtypje emrat, e kam përmend disa herë, as kryeministra apo zëvendës kryeministra apo ministra, por provat. Por provat, provat. Dhe sa herë kemi patur prova, kemi ndërtuar ndjekje penale. Ky është detyrimi ligjor dhe kushtetues. Pjesët e tjera nuk dua të përfshihem në diskutimet e tua, sepse ju i thatë edhe çfarë mendoni, edhe çfarë për institucionin dhe për mua. Faleminderit zoti Dumani. Në emër të, më fal, zoti nuk ka vlerë tani zoti Strazimiri. Po s'ka vlerë tani. Pas nuk ka vlerë hapim apo s'ka asnjë vlerë. Okej, në emër të atij respekti që përmendët, në emër të asaj ju fola. Në emër të asaj ju bëra ca pyetje. Unë me aq sa ju njoh. Nuk më duket se jeni njëri nga ata që kënaqeni me rezultate minimaliste ose quani një gjasme rezultat si rezultat. Jo. Sa i përket patriotizmit, ki parasysh një gjë. Burri ka kohë me u flliq deri minutë para se me vdek.